nga vjen? Apo Vradeci, lindur në Durrës. Je marrë ndonjëherë me eksperiencë modelizme nëse po na thuaj? Unë thjesht e marrë me modeling para 2 vjetësh. Do me thonë jo shumë eksperiencë, por diçka marrë vesh. Pse e ndryshe nga modelet tjera? Pse ndryshe nga modelet e tjera? Se di ndoshta kam të para ndryshe. Ose stilin, karakterin. Çfarë do thotë për ty të reklamosh? Të reklamoj është një pjesë motivuese në jetën time si profesion. Konkurrentët tjerë sfidues apo thjesht konkurrent? Thjesht më duken sfidë e lehtë për mua. A e marrë ndonjëherë modelizëm? Po, kam bërë një trajnim 3 mujore dhe kam marrë pjesë në disa emisione. Sa i shef konkurrentët konkurrent? E më shumë sfida se konkurrent. Më shumë sfida. A shqip se ke marrë pjesë në fushën e modelizmit? Sepse më pëlqen dhe e kam pasion. Përshëndetje për ata që njohin dhe nuk e njohin. Quhem Alesa Azizodi, jam 22 vjeç, fika Elbasani. Modelingu është një nga profesionet më të paguara në botë. A është ky e vetmja shtyse në rrugtimin tënd? Normal që jo, Sipas jush, bukuria fizike apo shpirtërore? shpirtërore. Çfarë si mendoni se mund të sillni ju tek ky program? Pozitivitet, allegro dhe emocion. I shef çuna konkurrent apo sfidues? Të dyja bashkë. Fillimisht na prezanto se kush je. Atëherë unë jam Angjina Llagami, jam 20 vjeç, jetoj në qytetin e Tiranës edhe më pëlqen bolla e televizionit. Çfarë do thotë modelizëm për ty? Modelizmi për mua do të thotë thjeshtësia, vetbesimi që duhet kesh në vetë dhe bukuria që shfaq pasi mundim. Vajzat e shef konkurrente? As pak. Konkurrencë unë quaj veten time, aftësinë time që mund të tejkaloj mbi çdo gjë tjetër. Tu kemi dy lloj qunash, ata të lidhur dhe ata të palidhur. Ku e gjen veten si shoqe më shumë? Unë e gjej veten shoqe më shumë me veten time. Ata kush je? Freda, Sa vjeç? në 19, A shef se Freda i futet botës së reklamave? sepse duhet të sfidoj të tjerët. Është hera e parë që në modelizëm? Jo, është hera e dytë. Televizioni për ty më shumë reklam apo dhe motoferia? Reklamë shumë, Vajza konkurrente apo miq? një konkurencë. Raporti me djem, ku më i mirë me atë të lidhurit apo ata të veçantë? Me ato të lidhurit. Përshëndetje, unë quhem Armando Kodevelakaj, vi nga qyteti i Lezhës. Që sa merresh me modelizëm? Sa kohë që merresh me modelizëm? Bë të paktën një vit, diçka tillë. Arsyeja e marrjes së modelizmit? Arsyeja, më pëlqen moda modës, më pëlqen pjesa e televizionit dhe duhet shfaq veten time, tipare që kam. Goca, për ty konkurrente apo dhe sfiduese të tjera? Të dyja më pa. Çunat janë konkurrent apo shok? Konkurrent besoj, në një radhë, por edhe miq pse jo. Jam Kevin Kupi, jam 22 vjeç, vi nga Tirana, kam 9 vite që merrem në mundje, 4 vite me CrossFit. Jeta në botën e reklamave është për herë të parë apo ka qenë të parë? Është për herë të parë, nuk kam marrë ndonjëherë me të pjesë. Dhe çfarë eksperiencë mendon se do jetë? Besoj do jetë një eksperiencë shumë e bukur, më zi pa pres. Shabanaga, vi nga Tirana, jam 28 vjeç, jam instruktor palestre,
Kam rreth 5 vjet që punoj si instruktor, për këtë fushë kam 14 vite eksperiencë. Je marrë ndonjëherë në botën e modelizmit të reklamave? Jo, është hera e parë dhe shpresoj që të më shërbej më mirë. Unë jam Ingjidola, jam 18 vjeçe, këtë vit jam maturante. Kohën time të lirë e kaloj përgjithsisht me familjen. Kam punuar që e vogël, kështu që e adhuroj të punoj gjatë gjithë kohës dhe të merrem me gjëra ndryshe, si për shembull modelingu ose të reklamoj biznese. Nuk është vetëm një gjë që unë di të bëj, adhuroj aktrimin. Është një gjë që mua më bën të dal nga vetja ime dhe të provoj gjëra që ndoshta nuk mund t'i bëj në jetën reale, ose të takohem me njerëz që ndoshta nuk mund t'i takoj në jetën reale. Gjithashtu më pëlqen të kaloj kohë me natyrën, të bisedoj më shumë me njerëzit, i njoh më shumë, ndoshta dua të njoh njerëz që më bëjnë të inspirohem, njerëz që kanë kaluar më shumë se sa unë në jetë. Kam shumë pak miq, me thënë të drejtën, me djemt nuk është se i kam punët shumë mirë, preferoj të rri më shumë me vajzat, kam një grup shoqëror shumë të ngushtë, edhe adhuroj të që bëj deri tani, sepse çdo gjë që kam bërë ja kam dalë vetë. Përshëndetje, unë jam Dea Lala, jam 17 vjeç, sapo kam mbaruar vitin e dytë në gjimnaz. Hobit e mia janë kërcimi dhe modelingu, pse jo? Nuk kam eksperjenca të mëparshme në modeling, por që do e provoj. Përshëndetje, jam Katjola Karoli, jam mësuese e gjuhës angleze, merrem me shkrime, veçanërisht poezi dhe autore teksti. Më pëlqen të zbuloj talente të çdo i ri. Shpresoj që te ky emision të sjellim sa më tepër argëtim dhe talente të rinj. Përshëndetje, ne jemi Binjaket Lumani, unë jam Ester Lumani, Nikol Lumani, edhe jemi gjimnaziste, po pëlqen të eksploroj natyrën, pëlqen të lexoj libra, të merrem me sporte, veçanërisht volejbollin. Alo, Alesa Azizolli, Vika Elbasani, jam 22 vjeç. Më pëlqen shumë bota e montës. Kam marrë pjesë në sfilada dhe më pëlqen shumë bota e modelimit. Përshëndetje, unë jam Dilsoni, vi nga Lezhë. Modelingu nisi si hobi ose si pjesë e dytë e jetës që po vazhdoj. Studioj jam master aktualisht, edhe më pëlqen fusha e reklamave, është një pjesë e rëndësishme për shembull për zhvillim ose për ecje ndërkohë që vazhdoj edhe shkollën. Pastaj tek pjesa e femrave, se di, më mirë tek pjesa e lidhjeve ose tek pjesa e femrave preferoj më mirë një lidhje serioze. Mund ndihesh më mirë, ndihesh më komod, edhe është diçka që kalon më bukur. Përshëndetje, jam Brian Velillari, 19 vjeç, jam i ri në fushën e modelingut dhe sapo kam hyrë në të. E shikoj modelingun më shumë se si pasion, se sa profesion të parë, pasi në Shqipëri nuk është shumë i zhvilluar. E shikoj si sfidë fushën e modelingut në Shqipëri, pasi nuk vlerësohet dhe nuk paguhet aq sa duhet. Përshëndetje, unë quhem Bardha Pepola, jetoj në Tiranë, kam punuar magazinjere financiere, kam marrë pjesë prej shumë vitesh në për stacione televizive,